Babi, i ka unë se do nisem, dhe ashtë të po më presin shokët. Ku do vesh këqe, babi? E po do iki pra deri në Saran, dy dit jam edhe do bide. Dy dit në Saran, dhe? Dhe shë mos më mërzit. Po jo, mos, edhe mërzit e me qikë për skaj. E, u, ta shë e diti. Miru pafshirë këqe, babi. Ika. Me se do vini me fugon apo kështë? Ja, më kanë makina e tyre këta shokët. Ashtu, e? Ika. Mish, edhe unë kam sa gjera personale sot. Mir. Mara të bjonde në tash e kam lënë takimin, sot do vifë u bëra me raku se vetë në Sarandë. Kush është? Ajo është. Një mërëma, një mërëma për shënetje, si shkove, si e, si ke qenë, si vetë, të të mërdreshi se mbenë këtë emosionë. Kisha djalin, po iku në Sarandë. Aq më mërziti kur tha do iksa, nuk e si do të pasë. Nuk ka asnjë lloj problemi. Çeke këtë pse u harxhove veti? Në fakt unë kam kështu se në për vizita nuk para shkë dur that. Ashtu. Je për gjah, po vetë jam femër me zakane. Me zakane. Të në rregull domethënë. Normal, normal. Në një gjah. Pash zëtin kur t'hiki, më s'haresht ma mush ishke t'qet me farë kasi. Rri, reator, rrisi në shpinë të... Jo, sa është më falë, të të bëj një pyetje personale, po shka gjithë e kemë një. Sha jë? Një pyetje personale. Me sa e ka për e qelin? Se mua s'me lejohet të shkoj në supermarket, prandaj. Ashtu, a? Po. Në fakt, unë saher se supermarketin e kemi ati për shpes të, në kupte? Në saher zbres ato mjafin biles në therin kret, të je business woman. Në nga në tona i zemi business man, pa ku di unë? A, më së prata, më së mbe me emocioni, se paskëm në dëkshu flutra. Po si ke qenë me? Mirë. Mirë ke qenë me? Mirë, ja, lati, mpi. Vetë mirë, do me thëmë. Se asë të prezentuam, do me. Po, thefja. Trifoni, Trifone ka me emri. Ashtu, e? Trifon. Egzafsh. Falem dhe rritë shumë. Egzafsh, egzafsh, ërtush. Jo tush, Trifon të thash. Më falë se të thash me përkëdheli i tush, nga që dëshat të... Dhe mu marë frema. Dëshat të thëmë... Rapatush. Rapatush. Për ërtush. Për shkemi a ke dalë, shka ke bërë për jetën, në i gjëndë bukur, si kam fiksim të aromantë. Kim të drejten, sa kam dalë nga... Ku ke dalë? Jo, dola njën nga liqeni, për qemë. Nga liqeni? Edhe mërzite, me dhe dalë, vështë një nga liqeni. Ma, dreshi, më thashë se ke dalë pi burgu. Je për gjë, për bërgazhiti kam fiksim. Edhe njërë të lutëm së gjova? Bërgazhiti kam fiksim, se kam pas njerë, kam pas një dashër bërgësëm. Ah, kërë e kujte, më qenë në kockat. Ti pragmatizme, te parasish. Shë marvesh. A di si ishte aj? Ka lupë si puna jëte, 2 metra burë, për kur të kapë të më, të shtrethe si ku më... Të mirë me ty, ty sigur të ka pikturuar zoti me shtë ka bërka ishte bukur. Falim neris. Masa e buku! Jene gentleman, shumë falim ne. Me që umi qësuam tani, po të them që edhe unë burgaxhi jam, vërte? Kam bërë 5 muaj burk dhe 3 muaj ares shpia. A me së prall. Jo! U asha kompetente. Edhe. Koincidencë qërë. Ne, se se kompetente. Edhe, në kishte njëri që më ndryqovi jetën, ishe vetëm ti. Vetëm ti. Të shikonja do me thënë nga vrime Chelsea-t, kur esje ti, edhe atë kokin këshu si mime kur disje. Ashtu?
Si dukesh ai ala? Jo, Gabriel me Chelsea s'dukesh e fare, as të pash aty. Ha. Pastaj sa të mora vesh balkonin edhe. Me dreshi sa i mirë. Me pun këshu dhe me thënë se që ka ngusht. Me pun, se... unë atje ku kam qenë, do me thënë, shtu... se isha në burg. Dhe prandaj po thimë. Po, që të këtë... Papi! Wow! Wow! Qërë bëjtë më? Asgjë më zbeti, kështë e yrë një... plerë në sy, edhe unë përja ishja. Qërë bëjë këtëm? Ishte të pa adhamin. Po ti... Po ti zëmjë sarato! Zëmjë sarato! U këtheva më do merja telefonin, qërë? Po ja, jemi me të ta thesa këtu. Kush jeti? Qërë të shkove me... Unë jam këmshia për balë për nikat më naltë. Po si... E në erdat më njëth me këfarë kosi. Ishte pak këfarë kosi, edhe unë e dërgoma për Eqel. Pasaj ma ki moli dhe Eqel, që mori në supermarket. Po shreti që dërgon këta për Eqel? Ha? Po shënë si ka Eqeli me farë kosi? E më më shpilë se nëse të... Ajde, dil pak jashtë që më zbëndoj të pa baron. Jo, jo, me të ta the dhe këshu, të lutem të keqen pa... Ore... Je, në gjë këtu, ma i zhëjën se ta pres lape, në më revesht e gjë. Êshtë i qmendur, është... Ja... Për ta he kur vite njerite, pse mëre më këtu ke shpeja, arti? Hajde... Êshtë... Se kam vla unë këta, ore, nuk më ka babi të basë. Mi për jështë nikësuar që më ka babi. Êshtë i qmendur, ore? Për ta ke shatë dushte kur... Babi! Me ty po flasë. Hajde këtu. Këto bëndi kur i ki una. Pra ndaj po dhe që ti i kshko në ekskursion, i kshko në ekskursion, më për shumë ti ishe i gëzuar së Po në burë kemi që në të keqenë babi, si të bëjmë? Edhe? Po si edhe tani... Po ti të për Gjani për që kë babet? E di si ka thënë këj për të? Shë ka thënë? Ashtë si këllysh këpë Luani, tha. Ka thënë këj për mu ashtu? Jo. E di shaj? Urdro. Më rëfë si sjetla të di. Po të gjërë!